Qof lëvduar Jezu Krishti dhe mirëmëngjesi të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë këto momente të lusim së bashku liturgjinë e orëve, gjithsesi mëngjesoren, ku sot është edhe festa e korpit dhe gjakut të Krishtit. O hy më eja në ndihmë, O Zot, shpejto të më ndihmosh. lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Pra këndo o gju misterin e këtij trupi të lavdishëm e të gjakut të paqmueshëm, që për të shpërblyer botën, dhe erdhi mbreti i të gjitha kombeve, fryti i barkut, shpirt bujar. Dhëruar neve, për ne i lindur, nga një virgjër e paprekur, ai në botë e kaloi jetën, duke hapur faren e fjalës, e kur e plotsoi afatin, mrekullisht përmbushi urdhrin. Në atë mbrëmje në darkë të fundit, në tryezë, ulur me vëllezërit, duke u bindur plotësisht ligjit me ushqime të ligjëruara, ushqim qetës së 12-ve, u jep veten me duar të veta. Fjala njeri me fjalë korpin, përfton bukën e vërtet, bëhet vera gjaku i Krishtit, nëse shisa se kupton, për të forcuar zemrën e qiltër, vetëm feja i mjafton. Këtë mister pra të madhëruar, ta adhuroj me fytyrë përdhe, dhe mësimi i motit të shkuar, që alshoj vendin dhjatës së re, çka smrin mendja për të kuptuar, e plotson e shenjtja fe. Hyt atë edhe të birit, lavdi u qoftë dhe hare, nder pushtet e dhënia e hirit, dhe bekimi në qiell edhe, vetës së tretë shpirti shenjtë, lavdërimi i qoftë i njëjtë. Amen. Antifona e parë. E ushqeve popullin tënd me ushqimin e engjëjve, i dhe bukën prej qiellit. Aleluja. Psalmi 43. Shpirti i jetshëm për hyn. O hy, hyi im jeti, qysh në agim të kërkoj, ka etje për ty shpirti im, ty të dëshiron mishim, si toka e shkret, e that, e pa ujë. Kështu erdha në shenjtëroren tënde, për ta parë fuqinë tënde e lavdinë tënde, sepse më e mirë është dashuria jote se jeta. Buzët e mia do të lavdërojnë. Kështu do të bekoj në jetën time, e në emrin tënd do t'i lartësoj duart e mia. Do të ngihem si në gosti të shkëlqyeshme, me buzë të hareshme, do të lavdëroj goja ime. Hy do të kujtoj edhe në shtratin tim, në përgjem natën do të mendoj për ty, sepse ti e bërë ndihma ime, prandaj do të brohoras në hijen e krave të tu. Shpirti im u mbështet në ty, e djathta jote më merr për dore. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. E ushqeve popullin tënd me ushqimin e engjëjve, i dhe bukën prej qiellit. Aleluja. Antifone e dytë. Meshtarët të shenjtë do t'i kushtojnë hyjit kem dhe bukë. Aleluja. Kënga marrë nga libri i Danielit profet, kapitulli i 3, rreshti 57 deri në 88 dhe 56. Çdo krijesë le ta lavdëroj Zotin. Bekojeni të gjitha veprat e Zotit Zotin, lavdërojeni dhe madhërojeni në shekuj, bekojeni engjëjt e Zotit Zotin, bekojeni o qiej Zotin. Ujëra që jeni përmbi qiell, bekojeni Zotin. Të gjitha ju, o fuqi, bekojeni Zotin. Dielli hën, bekojeni Zotin. Yjet e qiellit, bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vesa, bekojeni Zotin.
Të gjitha ju o era bekojeni Zotin. Zjarë nxehtësi bekojeni Zotin. Acar e vap bekojeni Zotin. Ves e brym bekojeni Zotin. Akull e cegëm bekojeni Zotin. Breshra e borëra bekojeni Zotin. Net e dit bekojeni Zotin. Dritë e rësirë bekojeni Zotin. Vetëtima e re bekojeni Zotin. Toka e bekovët Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Bekojeni o male e kodra Zotin. Bekojeni Zotin të gjitha bimësitë të tokës. Dete e lumenj bekojeni Zotin. Bekojeni burime Zotin. Përbindësh e gjithë shka lëviz në ujra bekojeni Zotin. Të gjithë shpendët e qiellit bekojeni Zotin. Kafshë të egra e shtëpiake bekojeni Zotin. Bitë e njeriut bekojeni Zotin. Bekoje o Izrael Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Priftërinjët e Zotit bekojeni Zotin. Shërbëtorët e Zotit bekojeni Zotin. Shpirtra e frymtë të drejtëve bekojeni Zotin. Shenjtër e të përvujt në zemër bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael bekojeni Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Të bekojmë Atin e Birin e Shpirtin Shenjt. Ta lëvdojmë e të madhërojmë në shekuj. I bekuar jeti o Zot në kupën qiellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Me shtarët e shet do t'i kushtojnë hyjit, kem dhe buk. Aleluja. Antifona e tretë. Fituesit do t'i jap manën e fshet dhe një emër të ri. Aleluja. Psalmi 149. Festa e miqve të Zotit. Këndoni Zotit një këngë të re. Këndoni lavdi në mbledhjen e shenjtërve. Le t'i gëzohet Izraeli krijuesi të vet. Bitë e Sionit t'i brohorasin mbretit të vet. Le ta lavdërojnë emrin e tij në valle. Le t'i bien në ndert e tij tupanit e gitarës, sepse Zoti kënaqet në popullin e vet, të përvujtet i nderon me shëlbim. Le të galdojnë të drejtët në lumturi, le të brohorasin nga shtrojat e veta, e paqin lavdin e Zotit në gojë, e shpaten dy teshe në dorë. Për të marrë shpagim mbi pagan, për të dhënë popujve ndëshkim, për të lidhur mbretërit e tyre në pranga, princat e tyre në zinxhir të hekurt, për të zbatuar mbi ta dënimin ka herë të shkruar. Ky është nder për të gjithë besnikët e tij. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Fituesi do t'i jap manën e fshet dhe një emër të ri. Aleluja. Leximi i shkurtër marrë nga libri i Malakis, kapitulli i parë, rreshti 11. Prej ku lind dielli e deri ku perëndon, i madhërueshëm është emri im ndër popoj, e në çdo vend i digjet kem dhe i kushtohet fli e pastër emrit tim, sepse është i madhërisëm emri im ndër popoj, thot Zoti i ushtrive. Përgjigjja e shkurtër. Na edhe buken frytin e tokës. Aleluja, aleluja. Na edhe bukën frytin e tokës. Aleluja, aleluja. Dhe verën që e gëzon zemrën tonë. Aleluja, aleluja. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjt. Na edhe bukën frytin e tokës.
Aleluja, aleluja. Kënga ungjillore Benediktus. Antifona. Unë jam buka e gjallë që zbriti prej qiellit. Nëse ndokush e ha këtë bukë, do t'jetoj për amshim. Kënga e Zakaris. Sipas Lukës ungjilltar kapitulli i parë, rreshti 68 deri në 79. Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, hyj Izraelit. Që pa dhe shpërbleu popullin e vetë. Ai e ngriti shpëtimtarin ton, Në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vetë, sikur se premtoi ka herë, me gojë të profetëve të tij të shenjtë, se do të na shpëtoj prej armiqve tanë, dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëj mirësinë që ua premtoi etërve tanë, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë, e betimi që bëri në të mirën e Abrahamit, atit ton, se do të na e bëj të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të çliruar nga duart e armikut, në shenjtëri e drejtësi para tij, për çdo ditë të jetës sonë. e ti o djalosh, do të quhesh profet i të Tejet Lartit, Sepse do të shkosh përpara Zotit, për t'ja përgatitur udhët, për ta vënë në dijeni popullin e tij, se hyi do t'a shëlboj duke ja falur mëkatet e tia, në sajet të zemrës së dashur të hyjit ton, që do t'na dërgoj në pasi për qiellit diellin, për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes, për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes, lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Unë jam buka e gjallë që zbriti prej qiellit. Nëse ndokush e ha këtë bukë, do të jetoj për amshim. Lutjet e besimtarve. Ti lutemi Jezu Krishtit, bukës së jetës, dhe hareshëm ti klithim. Lum ata që do të hanë bukën në mbretërinë tënde, o Zot. O Krisht, meshtari i beslidhjes së re dhe të amshuar, në kryqja paraqit e atit flinë e përkryer, na mëso edhe ne që ta kushtojmë denjësisht bashkë me ty. Lum ata që do të hanë bukën në mbretërinë tënde, o Zot. O Krisht, mbret paqeje dhe drejtësie, që në shenjë të bukës dhe të verës, na edhe për kujtimin e flisate në kryq. Bëj që edhe ne së bashku me ty të lartësohemi në dhurat kushtimi. Lum ata që do të hanë bukën në mbretërinë tënde, o Zot. O Krisht, adhuruesi atit, flinë tënde të pastër, kisha e paraqet prej lindjes deri në perëndim. Në trupin tënd bashkoj të gjitha ata që ushqehen me të njëjtën bukë. Lum ata që do të hanë bukën në mbretërinë tënde, o Zot. O Krisht, kishën tënde ushqen me trupin tënd dhe me gjakun tënd. Bëj që të forcuar nga ky ushqim, të arrijmë malin tënd të shenjtë. Lum Ata që do të hanë bukën në mbretërinë tënde, o Zot. Krisht, shtektar i padukshëm i tryezës son, që qëndron para derës dhe troket, eja te ne dhe merr pjesë në tryezën ton, që edhe ne të marrim pjesë në tryezën tënde. Lum ata që do të hanë bukën në mbretërinë tënde, o Zot. Aty që je në qiell u shentroft emri yt, ardh mbretëria jote, u bë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme, na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijmë në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi. O Zot Jezu Krisht, që në sakramentin e mrekullueshëm të Eukaristisë na le për kujtimin e Pashkës sate, bëj që të adhurojmë me fe të gjallë misterin e shenjtë të trupit dhe të gjakut, që për herë t'i sprovojmë të mirat e shëlbimit.
Ti që jeton e mbretëron për të gjithë shekuj të shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë Hyn.